Mirë, i më rekëthyre në studio do të flasim për një tjetër qështja. Një fjalimi presidentit Amerikan, Joe Biden, se nëse Rusia fiton luftën në Ukrajin, atër do të sulmoj një vënda antarë të NATO, se kjo do të thotë që me njëherë futet në, në, në zbatim në një pesi protokollit të NATO, këtë gjitha vëndet antarë të NATO futet në luftë katë rënditur, jo pak, edhe pse ka pasur një reagim nga anaj Vladimir Putin, se kjo nuk është as pak e vërtet dhe ne nuk kemi as një qëlim të til. Duke pasur për e se Vladimir Putin një gjithotil të atën të të edhe për Uk atë duket se vëndet antarët të NATO-s kanë njësor të marin masa për një sulm të tilë dhe për të parandaluar atë që është e para fitore në Rusisë në Ukrajin. Po kush mund ishte e vëndi që është më i ekspozuar dhe më i rezikuar nga një sulm i mundshëm i NATO-s? Për këtë do të flasim i uh, Rusisë, për këtë do të flasim në vijim, e uh, si nga me leqë është me mua në studio, për të nësjel më shumë informacione dhe për deklaratat, kundër deklaratat që vinjë vëdëm nga shtetet bashkuar dhe Rusia, por dhe vënde uh, të tjera antarët të NATO-s. E si nga mirë se erdëm. Përshëndetje, Smelda. Me kë ku uh, Rusia është që të që është jatë shqecimi më i madhë ishte i Ukrajinës në NATO, që NATO mos të vinte në kufi. Në faktis me e thatë shumë një që ke janë këto deklaratat e, e fundit të presidenit rusë Vladimir Putin që po të rejshin vëmëndjen dhe po shqin në një lup shumë të madhe që nga liderët botëror, por edhe nga, nga ekspertën ndryshëm të, të, të qështje vendër komtare. Ndo shta në, në efektin e fushatës presidenciale, ndo shta deklaratat të vërteta, këto mbetën për të parë. Por gjithmon, deklaratat publike të Vladimir Putin duke të sendezin dhe një loj frike me shteteve antare të natu zë përgjithsisht aty atyre shteteve të cilat endejnë ndenë më mësë shumë të rizikun dhe që janë në kufi me, me Rusin, në kufi me Vladimir Putin. Dhe ajo që ka po vjetër është një loj frike që po lindë tashmë në Finland. Mm -hmm. Finlanda, si kundë në edhim, është bërë antari 31 të aliancës e Euro-Atlantikë, është shteti mëjëri që është bërë pjesë e NATO-s dhe është duke undjerë gjithë një e më shumë frika për shkaktë, sepse ka dhe kufirit më të gjatë me Rusin është vija mm -hmm. e kuqe cila të regohet edhe në hartë dhe është vija më gjatë rrët 1320 km kufi me Rusin. Êshtë rëndësishme të theksojt fakti që shumë pjesë të kufirit midis Finlandës dhe Rusisë e Smeralda aktualisht janë byllur, sepse si kundër për po theksojt edhe nga politikanët e Finlandës, Rusia është duke përdoru një loj intervenimi, një loj ndërhyrje hibride, duke dërguar një numër shumë të math azil kërkuesisht të cilët vim përgjësisht nga vendet e treta, apo Siria, apo vendet mm -hmm. e luftës, të cilat Rusia është duke i marë dhe duke i, duke i me ndosur në kufin e Finlandës në mënyrë që ata të deportojnë brenda vendit dhe në këtë mënyrë të përçajnë disi edhe opinionin publik, por të përçajnë edhe politikën brenda Finlandës. Kjo është kjo lloj analize, të shkaktojnë kaos, kaos brenda këtij shteti, ndoshta kjo është një lloj hakmarrje e Vladimir Putin, pasi ne kemi theksuar se që në nisje ai është prejur se nëse në Finlanda do të bëhet pjes e Aleancës Euro-Atlantike, atër dhe ne do të njësim masa tona, një lojak marjen dhe Aleancës Euro-Atlantike. Një tjetër fakt të rëndësishëm që presidenti Rus Vladimir Putin ka bërë në deklaratën e ti të fundit, ka i qënë edhe fakti se është duke, duke organizuar, duke mbledhur edhe rethin e Leningradit, që do të thot, disa forca para ushtarake të cilat do të vendosen në kufiri mi disë Finlandës edhe Rusis. Ta shmo riziku mbetet edhe më i lartë, si që teksova dhe pak mësi për Finlanda është pjesë ta shme Euroatlantike. euro-atlantike. Dhe si mundur të traktati nëmër 51 i aliancës, nëse preket një shtetë antar i aliancës, atër e gjithë NATO, e gjithë aliancës Euroatlantike, atlantike atër do tjetë në luft me këtë shtetë, pra edhe kjo kylloj kërcenimi i Putin dhe i Finlandës, po merë edhe një një rëndësi edhe më të madhe. Fakti që për përdojë dhe këto metodat hibride të ndërhyurjes, duke të se kanë gritu shqecim në vetëm brenda këti shtetë, e, e kërë, kërë edhe në shtetet e tjera. E fika, Estonia, Letonia, Lituania, uh, duke që dy për e tjure janë, nuk u fi, uh, e tjetra shumë edhe në brenda rësin, në që tjetë një shtetë alatë, me rusin përbënd për rezik. Ka uh, shqecim? Ka shqytësi me janë, janë shtuar edhe trupat qëftë të, të Gjermanistë, të Natus, mm -hmm. që janë pjesë e Natus, janë shtuar, janë shtuar dy vitet e fundit në kufirm në Estoni dhe në Lituani, e por edhe në Poloni duat atheksoj Smeralda, cilë ashtë në në kufim e Bielorusin, janë shtuar të, natus, patur, patur, të të natës, ka patur dy ka patur provokime, ka patur provokime edhe në Poloni, edhe në Rumani e Smeralda, mm është në kufim e Ukrajinë, sepse her pasire vje nëre edhe rënje të dronve rusë të cilët ndoshta shta janë duko përdoru në luftu në Ukrajinë, por që beti apo shenja të tila her pasire në disin edhe alarmin në këto shtete. Alarmi në për faktin sepse të gjitha janë antare të NATO, zë në gjyra blu e tregon shumë njërë mm -hmm. që të gjitha këto shtetet janë tashme pjesë alancës, dhe sepse nëse preke njërë për këtyre shteteve, preke të gjithë alancëa dhe gjithë alancëa përfshiet në luft të tjera shtetet e smeralat të cilat janë të rezikuar a her pasere dhe ku si pas analizve të shumë, Rusia po fillon, po fillon, po fillon pushtimin e sajtë të mm -hmm. nga dalë, është edhe Moldavia, një shtet tjetër shumë i rezikuar nga Rusia dhe Gjorgia, e cila po ashtu po përpishe të bëhet pjesë e bashkimit e Europian, dhe janë të duja shtetet të cilat po cilësohen si janë në rezik të lartë nga, nga Vladimir Putin apo edhe nga Rusia. Po për vëmondja si të kunder të kësuam është të këfinlanda, e cila tashmë është pjesë e NATO-s dhe duket se Rusia po për e përdorë këtë loj e, teknike. E taj, një, të këtim pak të deklarata e uh, presidentit Biden. Mendojnë se është një kërcenim real, apo Biden po bënte një presion pasi Kongresi ka blokuar edhe akordimin e ndimës për Ukrajinën. Êshtë në lojë deklarate Smeralda që presidenti Amerikan që Biden e ka dhën edhe më herët, por e ka rritë edhe në Kongresit Amerikan pasi a i pokërkon që këj Kongres të arritë të financuj arrit apo të, të, të mjëratoj dhe ndimën për Ukrajinën. Kemi, kemi patur kohë të fundit shumë debate brenda vetë qëtetetve të bashkurat e Amerikës nëse kjo ndimë duhet të vjoj dhe Ukrajinës dhe frika e presidentit Biden që fakti se nëse do të nd ndaloj ndima ndaj Ukrajinës, atër Putin dhe të aketë më të lehtë të arri qëllimin e ti të pushtoj mm -hmm. Ukrajinën dhe shtrojt pyetja. Nëse aji pushton Ukrajinën, atëherë ndikimit i do tjetë më i fuqishëm dhe do të vijoj edhe në shtetet e tjera të cilat sekundere si përmendë në mosi për janë të rizikuara. Putin në një farë më njëre, e hodhi posh këtë pretendim të presidentit të shqetetve të bashkuratë Amerikës, sa i nuk e ka një sholim që të futet dhe i, i cilësë deklaratat të pakuptim mm -hmm. ta që nuk ka sholim të futet në luft me NATO, por në duke parë dhe në duke shumë lup edhe analizat e shumë ekspertve, ata theksojnë a duhet besuar Putin në këto momente, sepse ne kujtojmë shumë mirë dhe në fillimet e luftës të Ukrajinës, a i shprejnë e nuk do të apushtojmë Ukrajinë, nuk është këshullimi ynë, por më pas e vërteta doli kretë ndryshe, a i njësi operacionin dhe u në nga i cili edhe në ditët e sot me vion. Pra ndaj dhe këto loj deklarata të punit Putin duen marrë me shumë më dyshje, me shumë frikë nga anë atjetër. Kanë dikuar në këtë hezitim të kongresit të dominuar nga Republikanët, ajo qëfar pëndodhë në Izrael paktin edhe në debatet e republikanit, debatet presidenciale, e gjithë vëmëndja dhe gjithë fokusi është tek mbështetjen dhe Izraelit. Edhe mund të ndikoj, Smale, herë paseri është kritikuar dhe fakti që po hishet vëmëndja nga Ukrajina dhe po qëndrojt tek Izrael duke patur pasurisht edhe zhvillimet të fundit. Por... Janë politikë, ndoshta edhe dhe fushata prezidencialit që okay. fillon në shtetët e bashkurat e Amerikës dhe pa dyshim që do të ndikoj të kë politika më bërësit në shtetët e bashkurat e Amerikës. Por, unë e kam theksuar dhe pak mësi për shë bashkimi Europian, shtetët e bashkurat e Amerikës edhe gjatë këture muajve kanë theksuar se do t'jem pra në Ukrajinë, se fundi bashkimi Europian dërmori edhe masën e fundit paketën e 12 të sankcionenve dhe Rusisë duke mos lejuar edhe trektimin e diamantve apo miteve të tira të të, të të shmuara për të penguar operacionin ushtara Ukrajinara Rusis luftën e Rusis. Nështë të këto zhvillimet të fundit janë dikuar, dhe mund jam ndoshta në muajt të emoteshëm pas vitit 2024, do të largohet nga qoft nga Ukrajina, qoft nga Izraeli, qoft nga Balkani, sepse shtetë bashkuat Amerikës do të jenë të fokusuara në zjedjet presidenciale. Edhe analistë ndryshëm brënda bashkimit e Europiane ka ngritur si shqetsim se ndoshta Washingtoni do të, do të shmanget për pako edhe nga problematikat të ndryshme me cilat po haset të të bashkimi Europian. Okay. Do të ndalemi i dhe të kledi i dy të smalë, kam dzirë disa pa, Vetëm edhe pika. një sekundë, duat të ndalim dhe pak të Hungaria, me qënë se e kemi këtu, uh, Viktor Orban blokon dhimën. Pjesë antare pjesë e bashkimi të Europian. Blokon dhimën për Ukrajinën, uh, nuk merë pjesë, asë pohon, asë mohon, asë për asë kunder uh, avancimet të Ukrajinës dhe rritë bashkimit Europianë është aji djali keqë i bashkimit e Europian që edhe së fund me sekunder ju e thatë e, e bojkotoj në një farë mënyre edhe në hapjën e negociatave me Ukrajinën ka deklaruar he pasire se nuk do të lejoj që bashkimi e Europian apo ka blokuar edhe ndimon që Bruxelli synon të jap ndaj ka vendosur veton mm -hmm. për që Bruxelli synon të jap ndaj Ukrajinës dhe duket se e, Viktor Orban edhe Edhe pse nuk mund të ajqësh një lojtë të dy fisë, pse në fakt në një, nga njëra ana i ka qësh shumë i hapur ndaj përëndimi, që edhe me mbështetjet, apo dhe me dalit e ti ndaj Vladimir Putin, ndaj ish presidentit Donald Trump, apo me Aleksandr Vucic, nuk i ka afshejur ndo edhe pikpamjet e ti, por vazhdo në tjetë një rezik për bashkimin në Europian, dhe reziku me ndoj që do tjetë edhe më i lartë në muajt e verës, kur pritet nga do të marrë dhe presidencin e bashkimit e Europian, dhe aty ndoshta fuqia e Viktor Orban do tjetë pak Me, pak më fuqishme edhe pse do ndikohet nga shqetet e tjera, por që kjo mbetet për e, këpten, të parë. E kuptaj, mirë. Të pak të në shpëtuan nga Polonia, Europa. Kërëm ke ledi tjetër? Edhe për Suedin e Smeralda, vazhdo në bojkoti i Turqisë, dhe nuk e ka dhenë vota, vetoja, mm -hmm. e ndë nuk e ka dhenë voton për nëse Suedia do tjetë apo jo pjesë e Aleancës Euroatlantike, dhe duket se pozvaritet aj shumë, sa që dhe Suedia duket e lodhur, ma di politikanë të ndryshëm, janë shprejur se nuk e di nëse Turqia do të ajap ato votën pro apo jo. E guptaj, mje, kalujnë pak të Unë këtu kam bërë dhe një lojë për mbledhjeje të deklaratave të Vladimir Putin, i cili është përur se Rusia nuk ka së një arsye apo interes geopolitik, politik, ekonomik apo ushtarak për luftuar me vendet e natus. Thashtë kjo është një lojë deklarate që duhet parë me shumë, shumë vëmëndje, sepse Putin ndryshë bëndë dhe ndryshëve mm -hmm. prëmë. E pa, kuptim, e pa kuptim të frikas, do të sulmoj drejt për drejt një shtetë të natos, është po ashtu një loj deklarate i që presidenti Vladimir Putin e ka dhënë gjatë fjalimit të ti për media truse, dhe këto e smralja duhen par edhe në kuadrë të fushatës presidenciale, që tashmë ka njësë në Rusi. Dhe që është registruar si kandidati pavarur. Si kandidati pavarur, edhe pse duhen bledhur rrë 20.000 firma që të të tilsoj të tilë, por ja, Vladimir Putin për dyshim që i ka firmat, Dhe si kunder të pak më si, por është edhe, edhe për të i këtyre deklaratave që nuk do të sulmoj një vend antarë të NATO-s, Putin ka theksuar se si do të vendos forcat para ushtarake në kufirin me Finlandën që ka cilësuar rethi ushtarak i Leningradit do të jenë dhe forcat para ushtarake ruse të cilat do të vendosen në kufirin me Finlandën dhe kjo ndoshta mund përbëjë edhe një rrezik qoftë për NATO por edhe për vetë shtetin e Finlandës. Nga mm -hmm. ana tjetër Finlanda i ka mbyllur kufin të saj lindor, sepse frika nga azil kër kërkuesi dhe pushtimi hibrid, ajo që kanë theksuar edhe mm -hmm. pak më sipër që mund të ndikojë në politikën e brendshme të në Finlandës, ekspertë ndryshëm të eksojnë se pikërish këto janë dhe taktikat e regjimeve autoritare, apo e regjimeve të cilat kërkojnë të pushtojnë duke përqarë politikisht vendin, duke përqarë opinionin publik, duke futur emigrantë në një farë mënyre edhe opinioni fillon të ndahet, të përqajt dhe vendi shkonë një loj kaosi politik. Êshtë instituti i studimeve për luftën, që pretendimet e Putin për aleancën euroatlantike duken si deklaratat për Ukrainën prandaj duhen marrë me shumë rezervë Ministri Gjermanin Brotjes e Smralda ka qënë një tjetër deklarat shumë rëndësishme ditën e djeshme edhe aje ka dhe një loj alarmi për frikën që duhet patur nga Rusia si pas ti kërcenimi rusë dek... në... dhej në fund të këti dekadës është shumë prezent dhe për këtë arësujet të gjitha shqytetantare të bashkimit e Europian, shqytetantare të Aleancës Euroatlantike duhet të forcojnë me një industrinë industri në mbrojtjes, dhe të marrin masa qoftë në infrastruktur apo qoftë edhe në në shtimin e forcave ushtarake të cila duhet jenë gjithmonë në gadisht mëri. Ministri Gjerman e ka thëk, eritheksuar disa herë se Putin duhet të mërë si rëzisht pasi si rëzisht që dhe në fund të dekadës janë shumë eminente, janë shumë, mm -hmm. shumë prezente dhe përgjësisht a i ka shprejur edhe shqecimin e ti për Moldavin dhe për Gjorgin dhe për shtetet Baltike që janë më shumë më së shumë ditë rëzikuara nga, nga ndikimi rusë. Ministri Gjermani Smalda e ka dhenë këtë loj alarmi duke patur parasysh edhe aliancën që presidenti Putin është duke, duke patur, duke forcuar me kinën dhe kjo mund të, mund të ndryshoj balanca dhe mund të ndikoj të kej gjithë e Europa për këtë arsye a i ka kërkuar që të meren masat, të forcohet qoft nga ana ushtarake, por edhe nga ana instru, infrastrukturore. A i ka kërkuar së bashku me Poloninë, Gjermania së bashku me Polonin të forcojnë edhe më shumë aliancën e tyre ushtarake, duke rikëthyre këtu edhe njëherë ato lojë skenarës të cilët kanë shënë edhe para luftës së dytë botrore. Do shta nuk është koha për alarm, por janë deklarata të rëndësishme, do shta janë para lajmërime, që duhet patru kujdes në qëfar dolloj momenti. Ne e pam shumë një presidentin Putin se si e nisi pushtimin hmm, në Ukrajin nukrejnë. para dy vite gati dhe ndoshta shtetet e cilat janë më të rizikuara, aty duhet patur edhe frika më e madhe, sepse nuk është nuk Vladimir Putin nuk besoj se do ket të ketë drit deklaratat të drejt për drejta me Gjermaninë, apo me shtetet e bashkurat të Amerikës, por kjo është kërcenimi më i fort. Nëse preket një shtetë një shtet i vogël, që është mu i prikë shumë nga ndikimi rusë, atërë gjithë NATO do tjetë në rezikë, do tjetë edhe gati për të, për të marë masa dhe për të ndërthyrë në shfardolloj momente. Në kuptat. Kalenderoj. Kalenderoj t'juve.